Justifikoj deri në cilën fazë është ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat? Ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat që erdhi sidomosdo pas shfrytëzimit të balancerit nga përvoja paraprake është proces negociues në kuadër të qeverisë, të shumicës parlamentare dhe institucioneve përgjithëse siç janë administratës publike, zyra e ministrit ekstremal dhe unë dhe Izet Megjiti si partës të këtij procesi nga koalicioni. Nuk është zgjidhje e lehtë, është zgjidhje e cila kërkon një qasje gjithëpërfshirëse në mënyrë që mos kemi më improvizime të llojit të atyre që kemi patur në të kaluarën. Jemi në faza finale të konsultimeve brenda koalicionit. A ke dhënë deadline sepse disa herë është përmendur fazë finale? Deadline nuk mund të dërnojmë në këtë drejtim. E thash duhet të gjendet një zgjidhje e qëndrueshme e cila na mundson që të përkthejmë në obligime ligjore parimin kushtetues të përfaqësimit të drejtë dhe adekuat. Kemi diskutime në bazat ditore në kuadër të ekipit që është duke përgatitur dhe finalizuar dhe për ligj. Unë këtë javë do kem uroj takimin e fundit në nivel të grupit të ekspertëve dhe pastaj do dalim bashkë me kryeministrin Mickoski, do e promovojmë, do e paraqesim para publikut, para opinionit ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, i cili do vazhdojë pastaj procedurën. Kush janë ekspertët, me kë do diskutoni emrat e atyre që janë të involvuar në përpilimin e draft ligjit? Tuaj kam patur kërkesë me shkrim në lidhje me emrat e ekspertëve. Ju kam përgjigjur që ky nuk është grup punues i emëruar zyrtarisht nga ana e qeverisë. Kemi mbledhur profesor, kemi njerëz të politikës, Izet Megjiti dhe unë jemi partësit e këtij procesi politikisht dhe ka një grup profesorësh nga të gjitha partitë e koalicionit, si dhe ekspertë të pavarur, të cilët kanë përvojën dhe njohurinë e nevojshme për të gjetur zgjidhje më të mundshme që është në kuadër të kushtetutës dhe të praktikave. Pa nuk mendoni se shqiptimi i emrave të ekspertëve do të është e nevojshme, me që nuk është zyrtar, nuk kam nevojë të flas me emra, janë shumë ekspertë, shumë profesorë të drejtës kushtetuese, administrative aty dhe ata nuk janë fytyra publike, nuk kanë një përgjegjësi politike, andaj besoj se nuk është e nevojshme që t'i përmend ka që vesh secilin. A do propozohet në